Rrëshqit e shiu që përfshin Maqedoninë perëndimore gjatë ditës së hënë kanë shkaktuar dëme në fshatrat e komunës së Vrapçishtit, ndonse janë përfshirë nga yrat e rrëmbëshëm, megjithatë dëmet të mëdha nuk ka, por vetëm në disa shtëpi u i ka depërtuar në përpodrume. Më i goditur ka qenë fshati Senakosi i komunës së Vrapçishtit, ku banorët thonë se uji ka arritur deri në gjysmë metër në bodrumet e tyre. Veqir Aliu nga ky fshat thotë se kryetari i komunës Bajram Kadria ka dalur me vonesë. 4-5 maje saati, jërë shajvi, mbas gjimësën pejes e jërë breshni. Breshni jërë shumë, ra, breshni këtau kërë njërë, që këtau ka konë breshni këtau le. Në pia dhje naltë, si jërë të jërë nejme ma dhe krejti mur. Këhindi këtau ka konë 1 metri gjimës ka konë ujti. Ka konë që gjalli që ishë për Spasovanje që jërë dhe para në herën e milicia. Ne kryetare në komunës e fkatëm, mbas një të perë, do ka konë, që konë, s'kemi konë. Ta i interetirit për kërtë, ne s'kemi dhënë votët për këtua. E ne taj mora të këtë të jesh i pari këta. E në tërë, më në pravë një pumpë dvogël, a i pumpë asa gjesën që të ujë, asën e këta. Këta u banë, a tërë, këtu po plafë, këta u banë, a gjesë të këtë gjalli ma gjësë të ma gjenalë të hini këtë ujti po drume, e një murë krejtë për parat e poshtë. Në ndërkohë banorët tjerë thonë se dëme ka vetëm në bodrumet e tyre. Ka ora 5 gjysë, ra pak, mra pa 6, erë rënej me madhe, unë bushën kanalet, hiti ujti në shpej, në podrum heni, nana ka kom vetë, unë s'kom qëngë, mra pa mrejta unë, kur mrejta këta ujë ishë në bushë. Kretari komunës ka mrej i pari këtu, ka ndimu, diçka, qka ka mund, ka mund. Faleminderit, faleminderim këna të i. Pra përsi, sa dome? Dome ka plot, ma qenat. Po, i kemi vlerësu, ato i kemi vlerësu policia, i ka qëkruat. Kretari ato të komunës, ato i kemi qëkruat. Mashinat, tëpikat, trosetat, kiti kemi qëkruat. Por kryetari i komunës së Vrapçishtit Bajram Kadria thot se kanë dalur në teren, sipas tij që nga dita e djeshme dhe kanë punuar për të sanuar dëmet. Me angazhimin edhe të banorëve lokal, policisë së Gallatës, zjarfikëve të Gostivarit, administrata komunale dhe afarisë të kësaj ane, u parandalu që uji të bën dëme më të mëdha dhe të hynë nëpër shtëpi të tjera, duke orientuar që të mbrinë në kanalin kryesor poshtë në fshat. Dhe për pak kohë dhe u qetësuat, shiu dhe dëmet materiale, në bazë të asaj që ne kemi hyjë në për oborë edhe mbrëmë edhe dje, janë vetëm materiale, janë të vogla dhe kompenzohen shpejt nga ajo se çka ka mund ndodhë edhe më keqë. Në ndërkohë në fshatin Gradec është dëmtuar muri i shkollës fillore Mehmet Derada, fatmirësisht nuk ka patur fëmijë nga se gjatë rrënimit të murit ka mundur të ketë edhe viktima. Dje pas dite nga rreshjet që ndodhen atmosferike, ndodhi edhe një fatkesi, po dhe quaj fatkesi materiale është më miri, dhe është mirë që ndodhi jashtë kohës procesit edukativ arsimor, se e shfrytëzojnë nxënësit këtë pjesë dhe e deshka Zotit që mos kemi viktima në fëmijë, në njerëz e kështu me radhë. Po çështjet materiale do të rizavensojmë shumë shpejt, do ta ndotojmë, dhe kjo çështje do të rregullohet për një kohë shumë shkurt. Riparimi komplet i saj sipas llogarisë që kam, e kam vesh një projekt të bërë për këtë, del diku nda afër 12000 euro ose për thënë në denar, shifni 1 milion, sa i vjen 1 milion e 200 diçka. Muri ka një gjatësi prej 120 metra dhe është i lartë afër 3 metra, kurse pritet që i njëjti të rregullohet, ndryshe një komisioni komunës së Vrapçishtit ka dalur në teren dhe vlerëson dëmet.